Ndërruar miq, është dita ndërkombëtare e punëtorëve dhe sot punëtorët të cilët konsiderojnë se kanë halle, i kërkojnë drejtat e veta dhe protestojnë. Përderisa ata që mendojnë se i kanë punë të rregulluara, mundohen se si ta kremtojnë ditën për qefin e vetë. Ani pse ky përkufizim që unë sa po e thash nuk mund të jetë ndoshta më i qarti dhe më korrekti për regionin e Ballkanit dhe nuk jemi sigur se si mund përkufizohet në Kosovë, me gjithatë për situatën e punëtorve në vendin ton, për aspektet e punës, për respektimin e të drejtave të punëtorve e të tjera të ngjashme. Besa edhe të shtrohet pyetja kryen punëtorët punën e vet. Të gjitha do të kemi mundësi të flasim me një përfaqësues të sindikalistëve, të tjetë pikërisht nën kryetari i bashkimit të sindikatave të pavarura të Kosovës, zoti Alush Sidiu. Mirëserde, zoti Sidiu. Mirëserde, gjetëm, faleminderit për ftesën. Në parim është ditë që urohet, duhet thuhet urime? Pa tjetër, shfrytëzoj rastin që për ditën, për një mojnë, ditët e punëtorëve, t'i uroj shëndet dhe sigurisht edhe kushte më të mira punës atë gjithë punëtorëve të Kosovës, po edhe gjithë punëtorëve tjerë, aty ku punojnë dhe zhvillojnë aktivitetin e vet. Të urosh është në rregull, por megjithatë vetëm duke uruar punët nuk shkojnë duke u ndresh, prandaj ka edhe sindikat, prandaj edhe kërkohen të drejtat, protestohet apo ka aktivitete të tjera. Por të pyes në fillim se si është gjendja e punëtorëve në Kosovë, një paraqitje e përgjithshme. Do të thonit se janë punë keq, mirë apo nuk është vetëm bardhësi? Po, temën të themi në disa aspekte, nëse marim parasysh prej vitit 2010 deri me tani ku vitit 2017, gjatë kësaj periudhe është punu në aspektin e krijimit të infrastrukturës ligjore bazike, dhe mund të themi se aty ka të arritura, kemi ligjet të domosdoshme, të cilat e rregullojnë raportin mes punëdhënësit dhe punëmarrësit, se dhe i trajtojnë ose i sankcionojnë të drejtat dhe obligimet të punëtorëve dhe të punëdhënësve gjatë punës së tyre. Po aspekti tjetër është se problem i patë i kalushëm fatkesisht edhe që po i ven një hije shumë të rëndë edhe po e ven në situatë, po në ven në situatë të vështirë punëtorëve, është mos implementimi i ligjeve, marveshje dhe marveshjeve, të cila si partner social, bashkë i debatujmë, bashkë i kemi debatuë, i kemi draftu dhe në fund, i kemi nërshkru dhe imi marveshje të njëjta të respektuar. Aty kemi shkelje thuja permanente, ditore, javore, mujore, dhe për këte na vjen keq ju e potencut në storin e ju vajrët, se që ju shprej para një shekulli, mbi para një shekulli, janë vu themelet e para për kufizimin e rarit punës, një pagët e një tetshme për punëtorin, për punën cilën e bërë dhe njërë që mund të mbaj vetën dhe familjen e tina, dhe fatkesisht sot në hen shekullin në 21, balafaqore mu me ato të drejta themelore, elementare që jenë të garantuara edhe me konventa ndërkombëtare, pra edhe ndërkombëtarisht. Sektore cilat mas te e përmi qaluj në këtë drejtim, është fatkesisht sektori privat, ku edhe është numri maj madhe i të punësuarve. Ne e kuptojmë se Kosova është një shtetë i ri, është një shtetë në themelim e sipër, dhe ne jemi mundua që edhe si punëtor, po edhe si përfaqësues punëtorve, që mos t'jemi barë shtes e kësaj shoqërie, po ne nuk jemi absolutisht pjesë e shkëputur e kësaj shoqërie, ne i pranojmë edhe gabimet edhe mos punën deri të mjaftueshme tonë, se gjithherë ka nevojë edhe ka mundësi për me punu më tepër, mirë po vërtet, konsiderojmë edhe mendojmë se kemi drejt se punëtorët gjdoherë janë duke e bartur barën kryesore të shëqërisë në Kosovë. A kanë gjithmon të drejt punëtorët, apo ndë njerë edhe punëdhënësit? Absolutisht, në ligjin e punës, në marveshën e përgjeshme kolektive dhe ligje tjera për cienëse, cilat e reguloj i trajtojnë raportet të drejtat dhe obligimet edhe të punëdhënësve, edhe të punëmarrësve,
ato janë edhe punëtorët nuk kanë nuk kërkojnë vetëm të drejta. Edhe nuk ka domethënë dispozita vetëm të drejta, po kanë edhe obligime. Bile obligime bukur të mëdha për arsye se ne edhe me rastin e draftimit e këtyre ligjeve ose rregullave të punës se do të krijojmë punonësin, kemi marr edhe obligime se punëtori mund të largohet prej pune nëse nuk ka performancë, nëse nuk e kryen detyrën si duhet, nëse shkakton ndonjë avari prej pakujdesesh, mund të ndryhohet prej vendit të punës, mund të transferohet prej një vendi në vendin tjetër, mund të punoj edhe në kushte edhe bukur të vështira në raste emergjente. E të gjitha këto janë disa obligime, disa çështje të cilat ne e kemi kuptuar se duhet i marrim për bazë, mirë po edhe të drejtat tona të cilat shkelen është keq të shkelen për arsye se janë të balancume obligimet dhe të drejtat e punëtorëve. Ne e kuptojmë se në Kosovë kjo është domethënë sektori privat përbohet kryesisht për ndërmarrjet e vogla dhe të mesme, ku sidomos ndërmarrjet e vogla kanë një numër të vogël të punëtorëve, po edhe të mesme, dhe aty është pak problematike edhe respektimin e plotni i të drejtave të punëtorëve. Mirë po, punëtorët nuk duhet të jenë gjithmonë viktimë, jo e dini se qysh në vitet e 90-ta punëtorët e vojten mas tepërmi regjimin për një dekadë, ish regjimin, u largu mbi 150.000 punëtorë, mbetëm pa punë, mbetëm pa torna dhe prap funksionoi sindikata dhe për neve sot është pa justifikueshme kur gjitha të drejtat e organizimit në sindikata jenë të garantuara me ligj, e kemi edhe ligjin mbi organizimin sindikal, edhe nuk kemi organizime në sektorin privat. Jemi duke jetuar në një sistem kapitalist, ekonomisë lirë, dhe nuk mund, të pak të nështë mendimi personali imi që nuk mund të presim që të kërkohet për punëtorin kaq shumë, sidomos duke u përmend vitet e 90-ta, pra unë nuk po mendoj se punëtori duhet të shihet për gjyna dhe për shkak të gjynajt të jepen të drejtat apo mundësit. Po, jo, absolutisht, edhe ne e themi atë, edhe ngulmojmë në atë se punëtori nuk është ai i cili kërkon lëmosh. Punëtori ato torna i realizon me punën e vetë. Nuk ka biznes që mund të zhvilloj veprimtarinë e vetë pa punën e punëtorit. Kështu që punëtori nuk duhet trajtohet si mall. Punëtori duhet trajtohet si një mjet i domosdoshëm për të zhvillu një biznes të caktum, pa marë parasysh numrit kompanis ose madhësisht kompanis. Kështu që këte duhet të eliminuim dhe në asë një mënyrë ne e potencuim edhe maherët se me rastin e hartimit e ligjeve dhe draftimit e ligjeve, ne nuk kemi kriju vetëm benefite për punëtorët, po kemi marë edhe obligime. Pra ndaj, justifikimi se punëtorit duhet të punoj 12 orë me një pagë, ju e dini se paga në Kosovë minimale është e kategorizume, edhe atë është marrë një faktor tepër jo relevant, tepër diskriminus, si që është mosha. Deri në moshën 35 vjeçare, është paga minimale kështu 130 euro. Mbi moshën 35 vjeçare 170 euro. Ju e dini se në Kosovë një familje mesatarisht në Kosovë i ka 4-5 antar. Me çmimet cilat janë aktualisht, me çmimet bazike, elementare, që nevojiten për të mbajtur një familje, është s'kem koment se si mund të ja dalë punëtori me 170-200 euro në muaj. Prandaj, duhet kemi kujdes që mos të krijojmë raste sociale edhe tek punëtorët që le të punojnë. Se edhe ashtu gjendje sociale, për shkak të papunësisë të madhe edhe niveli të ulët zhvillimit të ekonomisë e dimë që çfarë kemi në Kosovë. Është cila kategori është më rrezikuara nga punëtorët, qoftë që mund të veçohet për kushte më të këqija të punës apo ambient të rrezikshëm? Po fatkesisht ende prin edhe vendin e parë prej një kohësh është sektori ndërtimtarisë.
sektorin të rëtëtarisë atë nuk kemi kushte, kushte elementare ku punëtorët i kry e zhvillojnë punën e vetë. Mjetet nuk janë nivelit dur, nuk sigurohet ambienti, nuk kemi ato, ato mjetet edhe pajisjet e domosdoshme për punë në lartësi, nuk kemi siguri për punën që e punojnë punëtorët në lartësi, dhe kemi raste të shumta të vdekjes mas tepërm në sektorin e drejtimtarisë, që fatkesisht këtë vit nuk ka filluar për të mbarë, deri tash, deri ditën e sotit, vetëm vitin 2017, kemi 7 raste për fat keq me fatalitet ku kanë vdekur punëtorët në vendet e tyre të punës. Zonë Sediu, po. Aplikimi i sigurisë dhe shëndetit në punë. Ju e dini se tash jemi në fazën e harmonizimit e ligjeve të Kosovës me ligjet e BE-s, për arsye se më në fund të kemi një marrëveshje kontraktuale ndërkombëtare, marrëveshja stabilizim asociimit, e cila na obligon që ne të krijojmë standarde edhe në fushën e punës dhe punësisë, edhe në fushën e çështjeve sociale, prandaj pretendim ne e dim se gjithë shoqëria kosovare ka pretendim që të jetë pjesë e BE-s, se s'ka qysh të jetë ndryshe, atëherë duhet të kemi kujdes të mobilizohemi të gjithë dhe të krijojmë standarde. Standardet nuk mund të krijohen pa punëtor profesionist, pa kushtet mira të punës, pa siguri dhe shëndet punë, pa zhvillim ekonomik dhe pa ju nështrua kriterëve të ekonomisë globale edhe lëvizjes lirë të tregut dhe zhvillimit tregut punës. Qartë. Kushtet e punëtorëve në Kosovë vazhdojnë të jetë të rënda, kështu gjen edhe kolegu Batir Cakolli në realizimin e një kronike pikërisht për këtë ditë. Gjenë që nuk aplikohet ligji i punës në shumë raste, gjenë që mungojnë shumë gjëra elementare në shumë vende pune, dhe që pagat në vendet caktuara din të vonohen për 2, 3 apo 4 muaj. Le ta ndjekim rrëfimin që sjell pikërisht për ditën ndërkombëtare të punëtorëve kolegu Batir Cakolli. Në ditën e 1 majit në shumë mjedise kosovare punohet. Punëtorët e krahut në Prishtinë edhe sot pritnin që të gjejnë punë, por pa sukses. Ata thonë se një ditë punojnë e 5 jo, por edhe trajtimi tyre nuk është i mirë. Punoj që të korbanal të zdo det, po më thirin, po duhet me punua, që me bo. Pa punë s'ka, që 2 vjetë atë i në kanë qitë, në përsa ka që të ka për mund, në për male, në për ka, në për përruje. Prej dru, po i dru, qështu. As kanë kushte, edhe shkelen drejtat e tyne, bile sa do duhet me pas protesta jo me festu. Se të bashkë dita pëndorëve është, po du me thonë që nuk është në regullë. A interesohet kush për pëndorë? Valoj, shumë pak, shumë pak, shumë pak për dhe vëzë. Kretar sektor privat, e merë kur dojnë, e lëshën kur dojnë, e qëtë kur dojnë, kontrati, ja, kur gjë, ja, shumë kësë. Edhe punëtorët e ndërtimtarisë në vlugun e punës. Siguria në punë në kushtet e shirueshme, por dhe mbështetja materiale është e dobët, edhe me karroca në tregun e Prishtinës. Kërkur shqeq? Ha? Yes, yes, po kam pak më nalë. E, pëse s'me nalë kërkur shqeq? Shka po më nalë? Se këta si të kam për veti për njeve, s'u interesan. Që sa punon me kolisë? 19 vjetë. Drejtë e punëtorë shkenë gati të gjitha drejtë e shkaj ka punëtori. Punësimi, korupcioni, pushimet, punësimet. Punëtorë ma ndikë ku punojnë në firma private s'kanë sigurim. I maltretojnë, i shtinë me punu ma tjepër se sa duhet. Krye inspektori i punës konsideron se siguria në punë nuk është një nivelin e duhur, por pëndërmiran hapa për përmirësimin e gjendjes dhe respektimin e të drejtave të punëtorëve në vendet e punës. Është vërtet që në tërë Kosovën ende ka shkelje të drejtave të punëtorëve, sepse ne për çdo ditë bëjmë inspektime dhe konstatojmë edhe shkelje të ndryshme të fundit. Gati në të gjitha nivelet e ligjit punës, edhe ligjit për sigurinë punë. Ka raste kur punëtorët edhe largohen në mënyrë të paligjshme nga puna.
Paga minimale e punëtorëve me 120 deri 130 euro nuk në lejon që të kemi numër të madh të punëtorëve, thonë ndërmarrjet ndërtimore. Por pritet që paga minimale të rritet për punëtor pas marrëveshjes së sindikatave dhe Ministrisë së Punës dhe Mirëqenies Sociale. Kishte çfarë ka vërejtur kolegu Cakolli, gjithsesi për të vazhduar bisedën edhe duke komentuar atë që pam dhe dëgjuam edhe nga vetë qytetar apo punëtor. Zoti Sejdiu, çfarë bën sindikata për t'i adresuar në vendin e duhur këto shqetësime që ju po marr mendje i dëgjoni mjaft shpesh, ndoshta atë sa i dëgjojmë edhe ne gazetarët dhe po këto që u than edhe në kuadrët kësaj kronike? Sindikata të ku ka organizim sindikal, sigurisht që orientuhet tek inspektorati i punës, që për momentin është mekanizmi i vetëm ku ne e fillimisht mund të drejtohemi, po kapacitetet e inspektoratit të punës janë shumë të vogla, me 50 të punësuar inspektor në tërë Republikën e Kosovës, është tepër e pamundur që të arrijet në inspektimin e rrëth 70.000 bizneseve cilat janë aktive në Kosovë. Jo se ata nuk dojnë të bojnë këtë punë, po janë tepër e pamundur edhe teoretikisht që të arrijet, kështu që këta bojnë 7.000 deri 9.000 inspektime në vit, që nëse e marim është rrëth 2% e gjitha bizneseve aktive. Po probleme kemi pastaj edhe me funksionimin e implementimin e ligjeve dhe sidomos të gjykatave. Vonesat janë tepër të mëdha në ankesat e punëtorëve. Prej 2 deri në 5 vite dhe më tepër zgjasim, kështu që çdo punëtor nuk e ka luksin kushtet të cilat ai vepron edhe jeton, që të pret për 5 vite që të realizojë drejt vetëm dhe i nështruhet situatës cilës është aktuale. Po çështje ma që nuk ka kurfar arsyeshmërie për neve është kemi vendime të formës prerë nga unë e gjykatave dhe nuk bëhet ekzekutimi i tyre. Se që është me rastin e punëtorëve të ketësit, kemi mbi 90 punëtorë, cilët e kanë fitu drejten e këthimit në punë, po nuk ekzekutohet vendimit përfundimtar i gjykatës. Pastaj edhe në aeroport kemi njëta shkelje. Dhe thëtë kemi disa kompani që janë bukur, kanë afarizën të mirë, kanë një numër të madhë punëtorëve, kanë një kontinuitet, edhe aty ndodhin edhe shkelje të drejtave të punëtorëve. Aty kanë mundësi që gjitha këto kushte cilat parashien dhe janë të sankcionume në ligjë, ti përmirësojnë ma tepër, po fatkesisht mos funksionimi i hodhës të institucioneve ekzekutive për realizimin e të drejtave të punëtorëve e shfrytëzojnë gjithkohë këtë vakum edhe kemi shkelje të drejtave të punëtorëve. Përmende mos funksionimin e gjykatave ndër të tjera, funksionimin ndoshta ajo bashkë si do të duhej, por këto çështje është ky problemi kryesor që sjell deri te gjendje ndoshta e padyshueshme e punëtorëve, folur në nivel përgjithshëm kuptohet se po, nuk është se është kryesore e rëndësishme. Nëse nuk është kryesore, është një përgjegjësit kryesor. Për arsye se nëse ata kishin me i respektu afatët e ankesave edhe të kompletimit të lëndës, përfundimit të lëndës, sigurisht që çdo njoni kishme vrejtat, sigurisht se pas tyne, pasan edhe gjoba, edhe për përndonësin, po edhe nuk kishin mu zvoglu rastet që në mënyrë pa i respektuat gjitha ato procedurat për largimin e punëtorët nga puna, pa formu komision, pa tërheqje vrejtje, pa zbritje të pagës, pa ndërim të venit punës, dhe dhëtë jenë disa 5-6 hapa që gjithë punëtorës e ka mundësin që ti po të tërheqë vrejtje punëtorit, po kjo ndodhë automatikisht nesër fëtë nuk jenë punë, dhe problemi është këtu. Pastaj e din edhe inspektorate, e din edhe gjykatat, e din që punëtorët punojnë pa kontrata pune, që kjo është shkelje flagrante të drejtave të njerëzit. Nuk mund të shfrytëzosh ti si slav në një punëtor në shekullin e 21. Pastaj edhe ashtu, kontratat me afat të caktuar janë diskriminuese për neve. Se 10 vite se mas ligjit punës punëdhën se ka të drejta maj punëtorin me kontrat të në afat caktum. Ajë punëtor kur nuk është
gjithmonë është i stresum, është gjithmonë nën presion. Dhe ai e ka të pamundur që ta ketë motivin nivelin e dur, të shfrytëzojë gjitha kapacitetet e veta intelektuale dhe fizike për të dhënë një performancë më të mirë që kesh me ndikuar edhe në afarizmin shumë më pozitiv të kompanisë. Prandaj janë çështje të cilat ne e ngrisim zërin, po nëse do të respektoheshin ashtu siç parashihen në ligj dhe siç është në rregull, të drejtat e punëtorëve do të kishte levërdi kompania private apo do të shkonte drejt humbjes? Absolutisht po. Ne e dimë që tonë Evropa është sistem kapitalist. Atje funksionon ekonomia private. Na nuk i kemi shpi këto ligje. Ato i kemi prej ILO-s edhe prej konventave ndërkombëtare. Do të ata implementojnë. Pra performanca në punë e punëtorit, pastaj do të ngritet. Punë është definicion që e krijon edhe të hyra më të mëdha në çdo biznes. Investimi në punëtor krijon të hyra më të mëdha në çdo biznes. Krijimi i partneritetit mes punëdhënësit edhe punëmarrësit krijon stabilitet edhe krijon performancë të mirë të çdo punëtori. Këtu për fat keq në tani sindikata keq kuptohet. Shumë menajmet, shumë menajer mendojnë se po të formohet sindikata, ajo nuk ka tjetër punë vetëm se ta kundërshtoj, ose të kërkoj diçka më të tepër se sa i takon. Nuk është ashtu. Sindikata nuk është kundërshtore e menajmentit. Sindikata është partner e menajmentit. Në momentit kër përfaqësuesi punëtorëve ta ketë përfaqësuesin e vetë në organet ku vendimmarrëse, atëherë edhe kërkesat e punëtorëve kishin me qenë shumë më reale, nuk kishin me qenë të paarsyeshme, sikur se shpesh ne e dimë që kemi edhe kërkesa jo të arsyeshme se nuk ka mundësi të realizohen ato, po ato krejt bëhen për prej mos informimit, edhe ata shohin provizorisht se ai biznesmen i ka punë të mirë, edhe pse ai neve edhe neve nuk na krijon kushtet. Domthonë, krijimi i partneritetit është edhe standard e BE-s. Nuk mund të jem pjesë e BE-s nëse nuk funksionon dialogu social. Dialogu social funksionon përmes partnerëve social, që ne në Kosovë kemi të rregulluar përmes Këshillit Ekonomik Social, ku jemi tre partnerë social, qeveria, bizneset dhe sindikatat, dhe aty mund të zgjidhim shumë çështje të cilat edhe ti eliminojmë ndoshta edhe kërkesat e parësyshme që kanë her pas herë edhe mund të lindin. E qartë, por kur një punëtor mund të konstatoj se nuk i ka punë të mirë, se s'po respektohet, nuk ndjehet i dignitetshëm përmes vlerësimit që në rastin më të shpesht është droga, çfarë duhet të bëjë ai? A jemi të vëdijshëm se ka institucione, ka mundësi për të ankuar, për të trajtuar çështjen? Nuk ka dilemë se Kosova ka kapacitetet mjaftueshme për të përmirësuar këto kushte. Nuk themi që të bëjmë në formën ideale, edhe kërkush mos të ketë ankesa, mirë po për të përmirësuar këto kemi. Mirë po duhet të respektuhen ligjet, duhet të respektuhen rregullat, cilat bashkërisht i bim. Në momentin kur shkputet hallka, aty dalin probleme. Për arsye se nëse nuk ka kontratë punëtori, nëse paguhet me cash, aty janë humbjet edhe të biznesit, po ato automatikisht është informaliteti. Ngritet informaliteti shkollës lartë. Ne në Kosovë fatkeqësisht e kemi rreth 35% informalitetin. Prandaj këtu humb buxheti i shtetit, humb edhe biznesi, për arsye se ai kur nuk e ka vullnetin që të jetë i kujdesshëm edhe të punoj në mënyrë që të jetë sa më profitabel. Në momentin kur ai i krijohen kushtet punëtore, e kam fjalën, kur i krijohen kushtet më të mira, sigurisht që kesh më pas vëllet me shkum punë, kesh më pas vëllet me dhëmë ide. Po mirë, kur s'ka vëllet me shkum punë, se s'ka kushtet mira në punë, nuk trajtohet si njëri në radhë të pare, që ka raste që edhe neve na janë ankuar, besoj se edhe te ju ka pasur raste të tilla. Dhe kur s'ka zgjidhje tjetër, çfarë duhet të bëj punëtori? Punëtori, e thamë edhe më herët, është inspektorati, i cili me kapacitet e vetë mundohet që të dalë ndihmë ty në punëtorëve, janë gjykatat që fatkeqësisht jo azhure dhe kështu sillen me në rreth veçanë.
Respekti një unë i tjetër të edhe i punëdhënësit edhe i punëmorësit është i dëmës dëshën për të tarpi i kësaj situate. Për ndryshe, e kemi papunësinë e lartë, e kemi varfrinë e lartë, e kemi gjendje sociale të rrëmë. A të arsye që s'kërkohet më tepër rrogë, më tepër pagë, nuk kërkohen më tepër të drejta, më tepër rendë, ka shumë vende ku punëtorës kanë asë drejtë pushimi. Po sigurisht ka asë nuk... A do të thotë se frikson se humbasin vendin e punës nëse do të kërkonin më tepër? Problem akut edhe problem themelur për mos themelimin e organizime sindikale në për kompani, në sektorin privat është frika për i largimin për i punës. Për arsye se oferta për një vend punës, për çdo vend punës, ju e shihni, jeni prezent çdo ditë, për çdo vend punës është me mija, për një vend punës është me mija. Edhe pse këto paga janë të ulta, ai mendon se ndoshta mund të krijojë një ekzistencë të vetën. Prandaj duhet të kemi kujdes për arsye se tash ne e pom edhe me rastin e një mojt, patëm disa moskënasi, patëm disa protesta të punëtorëve të Keku, të Kecit, edhe të një pjesët e sektorit privat, cilët shpalësën kërkesat edhe shkeljet e të drejta që atyre ju bohen, po njësër mund të ketë shumë. Njësër mund të ketë mos të madhe, pradaj... Mos po paralemron diqka? Unë po paralajmëroj në bazë të kushteve, edhe në bazë të kërkesave, edhe në bazë të problemeve që çdo ditë punëtorët vinë edhe i paraqesin anë kënd Kosovës. Pra, nuk është se po paralajmëron se do të ndodhë? Jo, nuk po paralajmëroj, po duhet të jemi të gjithë të kujdesshëm, edhe të vëmendshëm, edhe të veprojmë që të zbusim këto raporte, që e thamë edhe dhe të pajtum bashkë, që i kemi kapacitetet edhe i kemi mundësit edhe i kemi njerëz. Ju e shihni teknologjinë informative se është konkurent edhe në botë me produktet e tyre edhe me punën e tyre. Gjitha sektoret ka ashtu, po duhet të ketë rregull. Duhet të ketë rregull edhe njeri për çdo punëtor i cili e vjen një të mirë edhe krijon një të hyrë në kompani, është mirë që edhe të falenderohet bile, ose të kompenzohet me një, ose materialisht, ose me një njërnjohje, ose me një avancim. Zotë Sejdiu, ju zyrtarë dhe të angazhuarit në BSPK të paktën, qëfar të bëni për një maj zakonisht? Pos intervistave dhe angazhimeve në për media, shënoni ditën me ndonjë fest me miqë e familjarë? Sepse kjo është tradit në Kosovë. Po, se të kemi ku, e shfrytëzojmë edhe me meqe dhe ma familjarë, sigurisht edhe për neve vlenë pushimi. Mirë, po BSPK-ja ju e dini se është zbatuse dhe implementuse e politikave të cilat kryohen prej federatave të sindikatave, cilat bojnë bashkimin e sindikatave. Ne kemi pas paralajmërimin se edhe në kryesinë ekzekutive kemi marrë vendim që disa degë do të organizojnë protest, prandaj e gjithë dheqja sëtë kemi qenë së bashku me ata punëtorë cilët kanë dalë në protesta, do të shfrytëzojmë kjo kohë që na ka mbetë, do shta pak edhe për relax. Unë uroj që të kaloni sa më mirë të jetë mundur, fundit është ditë pushimi në Kosovë, dhe rrjedhimisht të keni kohë kualitative, pse jo? Faleminderit shumë, edhe juve ju uroj suksese, edhe shëndet, edhe sigurisht mirëqenje, edhe pushime, edhe relax, po edhe pogat mira. Absolutisht, faleminderit shumë që erdhët sot.